Një kryeministër i çmendur i çmend të gjithë, arritjet e kësaj qeverie në një vend ku shpresat për një qeverisje të mirëfillt dhe efikase janë gjithmonë të larta, realiteti shpesh është tronditës. Kryeministri ynë, me stilin e tij të çuditshëm dhe shpesh të papërgjegjshëm të udhëheqjes, ka arritur të çmend të gjithë vendin me dështimet e një pasnjëshme. Nga projektet infrastrukturore të papërfunduara, tek rastet e shumta të korrupsionit, skandaleve seksuale dhe abuzimeve të tjera, kjo qeveri ka treguar se është e paaftë për të përmbushur detyrimet e saj bazë ndaj qytetarëve. Mungesa e transparencës dhe llogaridhënies janë bërë norma të ditës. Kur qytetarët kërkojnë përgjigje përse projektet e premtuara nuk janë realizuar, përgjigjet janë ose të papërgjegjshme ose fare nuk vijnë. Ndërkohë, skandalet e korrupsionit bëhen gjithnjë e më të dukshme, me zyrtarë të lartë që përfitojnë nga pasuria publike për interesat e tyre personale, ndërsa populli vuan nga papunësia dhe varfëria. Skandalet seksuale që përfshin politikanët janë një tjetër turp për vendin tonë. Në vend që të përfaqësojnë qytetarët me dinitet dhe integritet, disa prej tyre kanë shfrytëzuar pozitën e tyre për të abuzuar me pushtetin dhe për të manipuluar të pafuqishmin. Këto sjellje kanë krijuar një klimë mosbesimi dhe dëshpërimi në shoqëri, ku qytetarët ndihen të tradhtuar dhe të pashpresë. Abuzimet e tjera përfshirë përdorimin e dhunës dhe friksimit për të mbajtur kontrollin mbi opozitën dhe për të heshtur zërat kritik, tregojnë qartë se kjo qeveri është më shumë e interesuar për mbrojtjen e pushtetit të saj sesa për mirëqenien e qytetarëve. Në këtë klimë frike dhe pasigurie, nevojiten masa të guximshme dhe të vendosura për të ndryshuar kursin dhe për të kthyer shpresën e humbur. Nëse nuk veprohet tani, dështimet e kësaj qeverie do të lënë një trashëgimi të pashlyeshme të turpit dhe vuajtjes për brezat e ardhshëm. Është koha për të ngritur zërin dhe për të kërkuar një qeverisje që vërtet i shërben interesave të popullit dhe jo interesave të ngushta të individëve të papërgjegjshëm. Një tunel dhe një copë rrugë, arritjet e mëdha të infrastrukturës. Ndër një nga arritjet më të promovuara nga kjo qeveri është ndërtimi i një tuneli dhe një segmenti të rrugës. Ky projekt është paraqitur me shumë bujë si një sukses i madh, por në realitet është vetëm një fije shpresë për një infrastruktur të degraduar dhe të lënë pas dore për dekada. Ndërtimi i këtij tuneli dhe kësaj rruge është bërë me shumë mediatike, me reklama dhe ceremoni për urimi, por kur vjen puna te substanca dhe përmirësimet reale, është shumë larg pritshmërive të qytetarëve. Në ndërkohë, pjesa tjetër e rrugëve dhe urave të vendit mbetet në gjendje të mirueshme. Asfaltimi i dëmtuar, gropat e shumta dhe mungesa e sinjalizimit rrugor janë vetëm disa nga problemet që ballafaqohen çdo ditë nga shoferët dhe këmbësorët. Mirëmbajtja dhe investimet e nevojshme për përmirësimin e këtyre segmenteve mungojnë tërësisht. Ndërsa qeveria mund të jetë krenare për një tunel dhe një copë rrugë të re, pjesa tjetër e vendit duket sikur është harruar plotësisht. Kjo tregon një mungesë të thellë të përparësive të qeverisë, që duket se është më shumë e interesuar në propagandën sesa në përmirësimin e vërtet të infrastrukturës. Përtej fasadës së projekteve të mëdha dhe deklaratave optimiste, realiteti për shumicën e qytetarëve është ai i rrugëve të shkatëruara dhe urave të pasigurta. Ndërsa një projekt i vetëm mund të jetë i dukshëm dhe të krijojë përshtypjen e progresit, ai nuk mund të maskojë nevojën për një qasje më të gjerë dhe më të qëndrueshme për infrastrukturën kombëtare. Në fund të fundit, përmirësimi i vërtet i infrastrukturës kërkon një angazhim të qëndrueshëm dhe të vazhdueshëm, jo vetëm projekte të izoluara që përdoren si mjete propagande. Qytetarët kanë nevojë për një rrjet të mirëmbajtur rrugor që i lidh ata me mundësitë dhe shërbimet, jo vetëm për një tunel që shihet si simbol i progresit ndërkohë që pjesa tjetër e vendit mbetet në harresë. Një mirë rast e korrupsioni, një qeveri në betejë me vetveten. Në frontin e luftës kundër korrupsionit, situata është alarmante. Me mbi 1000 raste të reja korrupsioni që përfshin zyrtarë të lartë qeveritarë dhe funksionarë të ndryshëm, kjo qeveri ka bërë shumë pak për të luftuar këtë problem të rënjosur thellë. Raportet tregojnë për tendera të manipuluar, shpërdorime fondesh publike dhe marrëveshje të fshehta që përfitojnë vetëm një grup të vogël njerëzish. Këto raste korrupsioni nuk janë thjesht shifra në statistika, por përfaqësojnë para dhe burime që mund të ishin përdorur për të përmirësuar jetën e qytetarëve. Një shembull i qartë është manipulimi i tenderave publik, ku kompani të lidhura me zyrtarë të lartë shpesh fitojnë kontratat, pavarësisht ofertave më të larta nga kompani të tjera më të kualifikuara. Këto manipulime rezultojnë në cilësi të dobët të shërbimeve dhe projekteve, si që janë rrugët, shkollat dhe spitalet, të cilat shpesh janë të papërfunduara ose të ndërtuara keq.
shpërdorimi i fondeve publike është një tjetër aspekt i rëndësishëm, ku paratë e destinuara për shërbime publike zhduken në xhepat e disa individëve të pushtetshëm, duke lënë qytetarët pa shërbime themelore si kujdesi shëndetësor dhe arsimi. Marrëveshjet e fsheta janë një tjetër formë korrupsioni që minon besimin e qytetarëve në qeveri. Këto marrëveshje, shpesh të mbuluara me sekret shtetëror, përfshin privatizime të dyshimta, koncesione të minierave dhe resurseve natyrore, dhe investime të huaja që në realitet janë skema për të pasuruar një grup të vogël njerëzish. Këto skema jo vetëm që varfërojnë shtetin, por gjithashtu dëmtojnë konkurrencën e ndershme dhe zhvillimin ekonomik të vendit. Korrupsioni ka pasoja të thella sociale dhe ekonomike. Burimet që mund të shkojnë për ndihmën e familjeve në nevojë, për ndërtimin e infrastrukturës moderne, për zhvillimin e arsimit dhe shëndetësisë, humbasin në një rreth vicios të pasurimit të palishëm. Kjo situatë krijon pabarazi të theksuar, ul nivelin e jetesës dhe zvogëlon mundësitë për një të ardhme më të mirë për qytetarët e zakonshëm. Ndërkohë, mosndëshkimi i atyre që janë të përfshirë në këto akte korruptive vetëm sa e forcon kulturën e pandëshkueshmërisë dhe minon sundimin e ligjit në vend. Ngacmimet seksuale dhe abuzimet, një realitet i hidhur. Një tjetër problem serioz që ka dalë në pa është rritja e rasteve të ngacmimeve seksuale dhe abuzimeve, duke shkaktuar shqetësim të madh në mbar shoqërinë. Disa nga këto raste përfshin persona në pozita të larta në qeveri dhe administratë, që kanë përdorur pozitat e tyre për të shfrytëzuar dhe manipuluar të tjerët. Viktimat kanë gjetur kurajën për të folur publikisht duke denoncuar abuzuesit dhe duke treguar përvojat e tyre të dhimbshme, por fatkeqësisht, përgjegjësit vazhdojnë të mbajnë postet e tyre pa asnjë ndëshkim. Shumë prej këtyre rasteve janë lënë të pasgjidhura ose janë mbuluar nga hetime të pandershme dhe të njëanshme, duke krijuar një atmosferë mosbesimi dhe frike. Kjo mungesë përgjegjshmërie dhe transparencë është një tregues i qartë i dështimit të qeverisë për të mbrojtur qytetarët e saj më të dobët. Çështjet e ngacmimeve seksuale dhe abuzimeve duhet të trajtohen me seriozitetin dhe urgjencën që meritojnë, për të garantuar që çdo individ të ndihet i sigurt dhe i mbrojtur në ambientet e punës dhe në jetën e përditshme. Ndërkohë, është thelbësore që qeveria të ndërmarrë masa konkrete për të siguruar që hetimet të jenë të paanshme, të drejta dhe të plota, duke vendosur përpara drejtësisë ata që kanë abuzuar me fuqinë e tyre. Vetëm atëherë mund të rikthehet besimi i qytetarëve në institucionet dhe në drejtësinë e vendit. Skandalet në shëndetësi, një sistem në kolaps. Sistemi shëndetësor është një tjetër fushë ku qeveria ka dështuar rënë. Skandalet në shëndetësi janë bërë pjesë e përditshmërisë, me keqpërdorime fondesh, mjek të pamjaftueshëm dhe mungesë të pajisjeve bazike. Qytetarët vuajnë çdo ditë nga mungesa e kujdesit të duhur mjekësor, ndërsa zyrtarët shëndetësor dhe ministria përkatëse duket se janë të paprekur nga realiteti. Situata është aq kritike sa që shumë pacientë detyrohen të kërkojnë trajtim jashtë vendit, duke shpenzuar shumë të mëdha parash që mund të ishin kursyer nëse sistemi shëndetësor do të ishte funksional. Përtej këtyre problemeve, mungesa e infrastrukturës adekuate në spitale dhe klinika është alarmante. Shumë institucione shëndetësore janë të pajisura me teknologji të vjetëruar dhe kanë kushte që nuk plotësojnë standardet minimale të higjienës dhe sigurisë. Në shumë raste, mungesa e ilaçeve esenciale dhe pajisjeve mjekësore bazike, si maskat dhe dorezat, e bën të pamundur ofrimin e shërbimeve cilësore. Personeli mjekësor shpesh punon në kushte të vështira dhe me paga të ulta, gjë që ndikon në moralin dhe efikasitetin e tyre. Korrupsioni dhe nepotizmi janë gjithashtu një problem i përhapur në sistemin shëndetësor, duke çuar në emërime të padobishme dhe shpërdorim të resurseve. Fondet që duhet të përdoren për përmirësimin e shërbimeve shpesh devijohen për qëllime personale, ndërsa qytetarët mbeten të pafuqishëm përballë një sistemi të rënuar. Për më tepër, mungesa e një plani të qartë dhe të qëndrueshëm për reformën në shëndetësi thellon edhe më shumë krizat ekzistuese. Pasojat e kësaj situate janë të tmerrshme për qytetarët e thjeshtë, të cilët shpesh ndjejnë se jeta e tyre është e rrezikuar për shkak të mungesës së kujdesit të duhur mjekësor. Ata janë të detyruar të kalojnë orë të tëra në radhë të gjata për të marrë një konsult të thjeshtë, ndërsa emergjencat shëndetësore trajtohen me vonesa të papranueshme. Në të njëjtën kohë, shumë pacientë që përballen me sëmundje të rënda nuk kanë zgjidhje tjetër veç se të udhëtojnë jashtë vendit për trajtim, duke shpenzuar shumë të mëdha parash që mund të ishin kursyer nëse sistemi shëndetësor vendës do të ishte funksional dhe i besueshëm. Kjo jo vetëm që ndikon financiarisht mbi familjet, por gjithashtu përçon një mesazh të qartë për mungesën e besimit në institucionet shëndetësore vendase.
Në fund të fundit, situata e rënduar në sistemin shëndetësor është një reflektim i një qeverisje të dështuar dhe të papërgjeshme, që nuk arrin të përmbush nevojat themelore të popullit të saj. Ku është përgjegjësia? Duke parë këtë situatë të rënd, pyetja që lind është, pse nuk jep dorëheqjen kryeministri dhe ministrat e tij? A nuk e kuptojnë ata që janë bërë një tur për këtë kom? Duke vazhduar të mbajnë pozitat e tyre, ata vetëm sashtojnë dëshpërimin dhe zhgënjimin e popullit. Një akt dorëheqjeje do të ishte shenjë e përgjegjshmërisë dhe respektit ndaj qytetarëve që kanë humbur besimin në udhëheqësit e tyre. Në vend të kësaj, ata vazhdojnë të përpiqen të mbulojnë skandalet me justifikime të dobta dhe propagandë të pakuptim. Populli është dëshmitar i një serie skandalesh dhe abuzimesh të pushtetit që kanë tronditur thellë besimin e tyre tek qeveria. Skandale që kanë prekur çdo fushë të jetës publike dhe që kanë bërë që qytetarët të ndihen të tradhtuar dhe të zhgënjur nga ata që duhet të ishin mbrojtësit e tyre. Në një demokraci të vërtet, udhëheqësit duhet të jenë shembulli i parë i ndershmërisë dhe përgjegjshmërisë, por ajo që shohim sot është e kundërta. Me çdo ditë që kalon pa një akt dorëheqjeje, besimi në sistemin demokratik dhe në drejtësinë e qeverisë zvogëlohet edhe më shumë. Në vend që të marrin përgjegjësinë për dështimet dhe skandalet e tyre, udhëheqësit tanë po tregojnë një mungesë të thellë respekti ndaj qytetarëve. Ata po e trajtojnë popullin si të ishte një turm e paditur që mund të manipulohet me fjalë boshe dhe premtime të rreme. Justifikimet e tyre të dobta dhe propaganda e pakuptim janë një fyrje për inteligjencën e qytetarëve që janë të lodhur dhe të dëshpëruar nga mungesa e drejtësisë dhe transparencës. Ata duhet të kuptojnë se dorëheqja nuk është një akt dobësie, por një akt guximi dhe respekti ndaj demokracisë dhe qytetarëve të këtij vendi. Në këtë moment kritik, një dorëheqje e kryeministrit dhe ministrave të tij do të ishte një hap i parë drejt rindërtimit të besimit të humbur dhe përmirësimit të situatës. Kjo do të tregonte se ata janë të gatshëm të vendosin interesat e kombit mbi interesat e tyre personale dhe politike. Por, për sa kohë që ata vazhdojnë të qëndrojnë në pozitat e tyre, ata vetëm sashtojnë dëshpërimin dhe zhgënjimin e një populli që ka humbur durimin dhe besimin në ta. Thirrje për ndryshim. Në fund të fundit, është detyra jonë si qytetar të kërkojmë një qeveri që punon për ne dhe jo kundër nesh. Nuk duhet të pranojmë më justifikimet e pafundme dhe dështimet e përsëritura të atyre që janë në pushtet. Ne duhet të kërkojmë ndryshim dhe të mbajmë përgjegjës ata që kemi zgjedhur për të na përfaqësuar. Kombi ynë meriton më shumë dhe është koha që ne të bëhemi zëri që kërkon atë ndryshim të domosdoshëm. Le të përpiqemi të ndërtojmë një të ardhme më të ndritur për fëmijët tanë dhe brezat e ardhshëm. Le të mos lejojmë që shpresat dhe ëndrat tona të mbyten nga mungesa e përgjegjshmërisë dhe korrupsioni. Është koha të ngrihemi, të bëjmë të dëgjohet zëri ynë dhe të kërkojmë një qeveri që është transparente, e drejtë dhe e përkushtuar për mirëqenien e të gjithë qytetarëve. Në këtë rrugë drejt ndryshimit është thelbësore që të gjithë ne të angazhohemi në proceset demokratike. Të marrim pjesë aktive në votime, të mbështesim nismat që promovojnë qeverisjen e mirë dhe të bëjmë presion të vazhdueshëm për transparencë dhe përgjegjshmëri. Vetëm përmes përpjekjeve të përbashkëta dhe përfshirjes aktive mund të arrijmë të ndërtojmë një shoqëri ku drejtësia, transparenca dhe përkushtimi ndaj mirëqenies së qytetarëve janë në qendër të çdo vendimi dhe veprimi qeveritar. Le të mos jemi vetëm spektator në këtë proces, por të bëhemi aktor aktiv të ndryshimit. Të përpiqemi së bashku për të ndërtuar një shoqëri më të drejtë dhe më të begat, ku çdo qytetar të ketë mundësinë të jetojë me dinjitet dhe shpresë për një të ardhme më të mirë. Kjo është një sfidë që kërkon përkushtim dhe vendosmëri, por është një sfidë që ne mund ta përballojmë dhe ta fitojmë së bashku. Le të bashkohemi për të kërkuar ndryshim dhe të sigurojmë që zëri ynë të dëgjohet. Vetëm kështu mund të ndërtojmë një të ardhme më të ndritur për të gjithë ne.